Biznesmenët e huaj nuk gjenë në Shqipëri një ambient miqësor për të investuar. Këtë deklaratë ka bërë gjatë një forumi biznesi, ambasadori hungarez në vendin ton, Janos Huzar. Nga ana tjetër ai nuk ka lënë pa dhënë edhe disa këshilla për zhvillimin e ekonomisë shqiptare. Ambienti për investime në Shqipëri nuk është miqësor. Ne hasim probleme në praktik me procedurat e investimeve. Nëse rrethana do të ishin si në vendet më të zhvilluara, siç janë Franca, Gjermania, Austria, atëherë edhe situata do të ishte ndryshe, pra më e sigurt për investitorët. Shqipëria është një vend që ka një kapital të vogël, por duke e përqendruar atë kapital në degë të rëndësishme, mund të krijojë biznese të cilat do të sigurojnë të ardhurat të mira. Ndërkohë që organizatori këtij takimi, kryetari i dhomës së tregtisë në Shqipëri, Nikolin Jaka, vuri në dukje se mungesa e investitorëve strategjik në vendin ton është një çështje problematike. Në këtë forum është prezente edhe drejtoresha e AIDS, Agjencia e Investimeve të Huaja në Shqipëri. Është një agjenci ku kryetari i bordit të kësaj agjencie është vetë kryeministri i Shqipërisë dhe që normalisht është promovuar dhe jepet prioritet për të promovuar investimet e huaja në Shqipëri. Me nota kritike në bisedën që ne patëm me ambasadorin u diskutua edhe mungesa e investimeve apo investitorëve strategjik në fusha strategjike në Shqipëri, qoftë në sektorin e privatizimeve apo në sektor të tjerë. Një element tjetër që Nikolin Njaka theksoi ishte edhe reduktimi i marrëdhënieve ekonomike me shtetin e Hungarisë.